Çfarë vlerë ka dhikri? Po vet argumentet cilët janë në Kur'an të shumta, qofshin në Kur'an, qofshin hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, vet këto lanë me kuptu se këto kanë kuptim të madh. Vet përmendja e Allahut në çdo vend, me abdes, pa abdes, kudo që je, do thonë, vet kjo me një fjalë, mu i me thonë sigurisht se oksigjeni për trupin. Sa ka oksigjeni vlerë te trupi? Pra nuk mund të me jetu, por që ashtu dhikrit e besimtari. Pra ta Allah subhanahu wa ta'ala cekin në dhjetra hadith, në shumë ajete kuranore, në shumë vende në Kur'an e ceki Allah azza në shumë hadithe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ceki ato vlerën e dhikrit, saqë Allah azza wa jall pra i tha ja ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, o ju besimtar, përmendë Allahun shumë, wasabbihuhu bukratan wa asila, falëndroni atë në mëngjes dhe në mbrëmje. Apo shef, pra vetë kjo lirë me kuptu se me të vërtet e ka një vlerë jashtëzakonisht të madhe. Saqë dietarët në krime Ibn Taymiyyah rahmetullahi pa shpirti e ka përmend thonë se dhikri për besimtarin është sikur uji për peshkun. Sa mundet të qëndron një peshk pa ujë, ç'është një besimtar pa dhikr. Sepse dhikri për vlerës vetë çka e ka, aq të madhe është që Allahu e ka bën që ti çdo përmendje të Allahut me lajket e tua shkruajnë. Për shembull, nëse i referohemi hadithit pejgamberit alayhi salatu wasallam se çdo besimtar lind musliman apo, më falni, çdo njeri lind besimtar apo musliman. Pra, ai kur përdesë ti je musliman faktikisht e ke kopshtin në xhenet. Allah e ka bën çdo besimtar të kopshtin në xhenet po, sepse zanafilla jon, vendi jon origjinal është xhenet. Pejgamberi ka thonë çdo kush ka me në xhenet përveç ata që nuk mohojnë. Ka thonë o i dërguari i Zotit, kush mohon me në xhenet? Ka thonë ata që më respektojnë kanë me në xhenet, ata që nuk më respektojnë kanë mohu me në xhenet. E tash, përdesë ti e ke pallatin në xhenet atje. Kopshtet e lloj-llojta. Sa ka kuptim kopshti jot edhe kopshti jam te shtëpia, tash edhe pak na vjen sezoni pranverës apo jo. Edhe tash sa ka kuptim na mos ta mirëbojmë kopshtin ton. Sa ka kuptim mos të ujiten lulet e tona. Pra me dhikr e ushqen ose e ujit kopshtin tanë në xhenet. Saqë me lajket e Allahut vazhdimisht e zbukurojnë. Sepse fjala për shembull la haula wala quwata illa billah, kjo ka rrjedhë për xhenetit. Është fjalë për xhenetit. Pejgamberi alayhis salam thotë dy fjalë janë tek Allahu, dy fjalë janë të lehta në gjuhë, kelimetani khafifetani fil lisan, habibetani ila rahman, thaqiletani fil mizan. Dy fjalë janë shumë të lehta në gjuhë, shumë të rënda në peshë, shumë të dashura te Allahu. Çfarë janë dy fjalë? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Do të thonë, këto janë gjëra të cilat Allahu i ka lavdruar edhe Allahu i ka ngrit edhe Allahu krenohet me to. Pra ata Allahu azza wa jall një prej ajeteve që ka krenohet, "Wa dhakirin Allah kathiran wa dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Ata të cilët e përmendin Allahun azza wa jall dhe ata të cilët pra mashkullt dhe femrat të cilët e përmendin Allahun shumë, Allahu çka ka bërë për to? Thotë a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Për to Allahu ka dhënë, ka përgatitur falje të shumtë dhe shpërblim të madh. Dhe më thonë, ka vlera që me të vërtet shpërblimin e tyre vetëm Allahu di se sa është problem. Një. E dyta, ne gjithë jemi dëshmitar se tash jemi në muajin e Ramazanit. Ne kemi thonë sa herë, në muajin e Ramazanit nuk e ka vetëm agjerimi shpërblimin e madh, sepse agjerimi shpërblehet, do të shkon komplet me dhikret e me këto sende. Për shembull, në iftar a ka kuptim me ngrënë vetëm bukë pa kur gjë? Jo, ose vetëm ujë pa kur gjë? Jo, sofra mbushet dhe sa më e mbushur është sofra, aq më i shisht është iftari. Pra ti Ramazanin ton sa më shumë ta përmendesh Allahun me metoda të lloj-llojta, aq më shumë dhikrin tan e bën më të mirë, më të afër, më të ngat e kështu me radhë.